këtë dhe tu se dhe ekspert pavarur besoj janë këtu prezent. Unë fakt kam vetëm vlerësimin maksimal për të shprehur për këtë seriozitet në përgatitjen e këtyre propozimeve dhe këtij produkti. Ajo që dua të them është që Eno i paraqiti të gjithë çështjet me shumë profesionalizëm. Unë thjesht dua t'i nënvizoj t'i përsëris edhe njëherë disa gjëra që unë gjykoj që janë shumë të rëndësishme. Pa diskutim që ky është një propozim shumë serioz që duhet të jetë pjesë integrale e çdo politike zhvillimore të ardhme, jo vetëm për Durrësin, por për gjithë Shqipërinë. Bilesi jemi shumë vonë për ta realizuar këtë, sepse shinjët tanë e kanë bërë atë, e kanë bërë mënyrë shumë agresive në kuptimin pozitiv dhe kanë pasur rezultate të jashtëzakonshme, megjithëse nuk kanë avantazhet konkurruese që kemi ne. Nuk kanë asë infrastrukturën që kemi ne, nuk kanë asë aksesin portual që kemi ne, por megjithatë ata e kanë realizuar. Jam plotësisht dakord që realizimi i këtij produkti kërkon ndërhyrje shumë cilësore. Dhe ndërhyrja nuk mund të jetë, si thuash, përmirësime, por ndërhyrja duhet të jetë radikale, një ndryshim cilësor në mënyrën si bëhet biznesi në Shqipëri. Si priten investitorët, si ofrohen shërbimet, si marketohet ky produkt, se është një produkt i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm të marketohet në tregun ndërkombëtar, shumë i rëndësishëm edhe në tregun e vendit, pasi patjetër duhet të krijojmë hapësirë edhe për investitorat vendas. Është e padiskutueshme që ndryshmëria e një modeli të tillë. Ne kemi në programin tonë përqasjen bipartizane për çështjet të rëndësishme zhvillimore të vendit që i kalojnë legjislaturat, sa do të gjata të jenë ato, kështu që jam plotësisht dakord me Enon që këtu kjo do të miratohet me ligj, patjetër dhe gjithë paketa do miratohet me ligj, por që ndryshmëria e një modeli të tillë duhet të jetë një nga elementet e ligjit që ndryshimet ligjore mos bëhen në mënyrë voluntariste apo partizane, po të jenë vizionare, kombëtare dhe të qëndrueshme. Do të them gjithashtu se një koncept i tillë, ndonse ju e paraqisni me shumë mënyrë shumë cilësore për Durrësin, është pjesë integrale e programit LSE-së. Është një nga shtyllat tona kryesore, se si është konceptuar zhvillimi i ekonomisë dhe se si ne mendojmë të krijojmë ato burimet e ardhshme të rritjes ekonomike të vendit për realizuar agendën shumë ambicioze që kemi edhe në sektorët e tjerë. Pra, për punësimin kryesisht, por edhe për aspektet tjera të programit tonë që janë shërbimet publike të cilat sigurisht do realizohen duke arritur ekonominë dhe duke krijuar të ardhura më të mëdha. Një çështje shumë e madhe që kërkon angazhim të jashtëzakonshëm është çështja e tokës. Çështja e tokës, përveç procedurave burokratike që thashë që jo duan prerë, po duan transformuar cilësisht, është çështja e tokës, një çështje e cila edhe kjo besoj do kërkoj një angazhim shumë të madh në dy krahët e politikës. Nuk mund të jetë një çështje e tillë pengesë e vazhdueshme për investimet e huaja në Shqipëri. Ne kemi modelin tonë, ne kemi paraqitur dy modele, të themi. Kemi paraqitur si model edhe për të menjanuar atë që toka shpesh herë është angazhuar në është ngrirë në procese gjyqësore midis pronarëve, por edhe në atë tjetrën që pronarët duhet të jenë përftues jo vetëm nëpërmjet shitjes apo nëpërmjet imponimit të shitjes, siç në mënyrë të gabuar në gjykimin ton bëhet aktualisht në ato projekte gjyqja strategjike, por ata mund të jenë edhe aksioner në gjithë paketën e investimeve dhe kështu në mënyrë të vazhdueshme të kenë përfitimet përkatëse, duke çliruar edhe një problem, një peshë shumë të rëndë të
që ka, më thënë, kjo pengesë për ta. Në fund duhet të them që duke krijuar, ose më mirë të themi, dy pikat e fundit janë që një model i tillë na krijon një mundësi të jashtëzakonshme për të realizuar objektivin madhor që kemi, që është punësimi. Edhe në programin ton kemi parashikuar ndërhyrje shumë, themi, agresive, por kurse më agresive në kuptimin pozitiv, për të mbështetur punësimin. Nuk është se kemi shpikur rrotën përsëri, po jemi të guximshëm për të realizuar praktikat më të mira, që është mbështetja drejt për drejt për vendet e punës nëpërmjet programit ton garancia rinore, që ka disa element që jo vetëm nxitë në mënyrë të drejt për drejt dhe mbështet në mënyrë të drejt për drejt punësimin, por gjithashtu mbështet në mënyrë të veçantë, dhe këtë duhet ta bëjmë vazhdimësi në zonat e lira, atë strukturë të ekonomisë që ne gjykojmë që është ekonomia e ardhmes, është ekonomia që do t'i sigurojë Shqipërisë, do ndryshojë strukturën, siç u tha këtu, të ekonomisë, po jo vetëm Durrësit, po të gjithë Shqipërisë, dhe do të krijojë, si thuash, sektor të ekonomisë të cilët krijojnë një konkurrueshmëri më të lartë, ku kemi një konkurrueshmëri më të lartë, që rrisin eksportet, që rrisin konkurrueshmërinë tonë, po edhe rrisin margjin e vlerës që krijohet në Shqipëri, duke patjetër rritur në mënyrë të drejtë për drejtë ekonominë dhe duke bërë ekonominë tonë më konkurruese dhe duke e përgatitur për procesin integrues, sepse është një element shumë i rëndësishëm edhe ky. Prandaj që mos ta zgjas shumë, se këto i tha edhe Eno, duhet vlerësoj maksimalisht këtë paraqitje, këtë produkt që keni bërë dhe është pjesë integrale e programit ton ekonomik dhe zhvillimor. Faleminderit. Faleminderit, profesor Mondi. Kam kënaqësinë të jap fjalën kryetares zonjës Monika Kruaj.